Pas videos virale arrestohet Feron, ja se çfarë po ndodh me reperin. Ditën e sotme Feron bë pjesë e kronikave për një arsyes pak të mirë. Në rjet u bë virale një video reperi teksa ky i fundit, shfaqet duke gjuajtur me grushta një person tjetër, i cili ndodhej brenda në makinë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, identiteti i personit tjetër apo se cilat kanë qenë motivet e këtij sherri. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas pamjeve të bëra virale, ndaj reperit është ngritur akuza e veprës penale sulm. Në një njoftim, Prokuroria Themelore e Gjilanit ka bërë mendje se reperi është ndalur për 48 orë. Thank you.